në fokë të mbarët në Beograd, në Kalishme në nëzishme dhe për Shqipërinë. Cilat do tjenë përvidimet, po themi në fushën e turizmit? Open Balkan në fakt se rave nuk është thjesht vetëm summit, por është një summit i cili bëhet në kontekstin e një eventi shumë të madh se kaq, që ka të bëjë drejt për drejtë me turizmin, që është panairi i madh i verës dhe i ushqimit, cili ne në fakt i njoftuam që në summitin e shkuar në Over, ku praktikisht do në të ditur organizimin e një rituali që fillon nga Beogradi dhe do të vijojë edhe në qytetet e tjera të vendeve të Ballkanit Perëndimor, Tirana, Shkupi dhe më tej me besimin që do të ketë të tjera vende që i bashkohen dhe ky fanair do të ketë si thua një itinerar dhe më gjatë. Ideja është që praktikisht vera dhe ushqimi janë pjesë e traditës së vendeve tona. Është duke u bashkuar në një treg të përbashkët, në një ofertë të përbashkët, por sidomos në një komunikim të përbashkët përmes këtyre elementeve që janë njëkohësisht dhe ekonomi, dhe bujqësi, dhe turizëm, por edhe kulturë, sepse shprehin në të njëjtën kohë një pjesë të traditës së vendeve tona, të cilat nuk kanë qenë ndonjëherë pjesë e agendave, por sidomos edhe nuk kanë qenë asnjëherë pjesë e kartë vizitës, me cilën Ballkani i Hapur do që të paraqitet jo thjesht rajonit me cilin tjetër po Evropës dhe botës së parë. Shumë e rëndësishme ta shohim jo thjesht si një moment shkëmbimi ekonomik, por edhe si një moment emancipimi shumë të rëndësishëm, sepse praktikisht turizmi është komunikim. Nga ana tjetër ne jemi vende shumë vogla, si vende të vogla për ta zhvilluar turizmin si një tek të rëndësishme të ekonomisë, dhe kjo duke folur për Shqipërinë pa dilemë është ekonomia e të sotmës, është ekonomia e të ardhmes, dhe kemi nevojë t'i hapim tregjet, t'i hapim hapësirat, t'i hapim kufit për turistët të cilët kur vinë sidomos nga vendet larta dhe që ne duam të tërheqim siç është Azia apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku vinë vetëm për të ardhur në Shqipëri apo vetëm për të shkuar në Malezi apo në Kosovë. Vinë për të ardhur në Ballkan. Prandaj kjo platformë e re e Open Balkan nuk është thjesht një platformë politike, është një platformë për shërbim të një komuniteti shumë të gjerë, qoftë atë biznesit, qoftë të promovimit të vendit tonë dhe të vendeve tona me një kartë vizitore. Besoj që këtu është edhe një ktesë shumë e rëndësishme për të luftuar edhe të përballur me paragjykimet dhe me njollat e errëta të historisë që vetë Ballkani ka prodhuar, po për t'ju shfaqur botës me një fytyrë të re që është ajo e komunikimit, e turizmit, e traditës, e pasurive tona më të bukura dhe padyshim është më shumë emancipuese për vetë banorët e Ballkanit. Pra është një vizion i ri.